Kemi parë disa video ku ju shfaqeni duke kënduar dhe shpeshherë komentuesit ju kanë krahasuar me Hallën. E keni domethënë e doni këngën, keni kënduar më përpara? Ashtu siç e thash edhe kur ishte javën e kaluar, unë e dua këngën sepse që kur kam qenë tek barku i mamit, jam rritur me muzikë, dhe sidomos me muzikën e Hallës, dhe edhe gjyshim, babi i parashqivis, gjyshi nga ana babit, ka kënduar gjithmonë, dhe kjo është diçka që e kemi trashëgimi dhe e kemi në gjak, kështu që është në ADN-n ton dashuria dhe dëshira për të kënduar. Sigurisht, pastaj çdo njeri krijon jetën e vet me atë që është më e rëndësishme në një moment caktuar të jetës, në një moshë caktuar. Për mua ka qenë më e rëndësishme të bëja shkollën, të filloj universitetin, dhe nuk e kam ndier atë, si thua, domosdoshmërinë apo dëshirën e flakt të isha këngëtare në atë moshë të re kur kisha mundësi kur mora pjesë me një konkurs. Por që gjithmonë nga mëngjesi deri në darkë, edhe kur jam në punë, dhe gjithmonë muzikë në sfond, edhe kur jam në shtëpi gjithmonë ka muzikë. Kështu që është pjesë e jetës, është normale, për mua shumë normale. Dhe kur më krahasojnë, mua më bëhet qefi se pastaj është normale, është familja. Kështu që do kemi dhe ngjashmëri fizike apo ngjashmëri zanore, zëri, është normale. Ina, e ke menduar ndonjëherë veten në një skenë të madhe duke kënduar bashkë me Hallën? Kjo do të ishte një mrekulli. Do të ishte një mrekulli sepse në vetvete arti dhe muzika janë bërë për të bashkuar njerëzit, dhe ku ka gjë më të bukur sa dy pjesëtar familje që këndojnë dhe që njerëzit duan t'i dëgjojnë dhe t'i japin këtë lloj mundësie, këtë lloj kënaqësie, sigurisht do të ishte shumë bukur. Por që unë kam punë. Halla është, si thuhet, është top, është në maj, unë kam shumë punë për të arritur që të... Gjithsesi, ju keni fatin që e keni hallë dhe mund të bëni një kështu, mund të futeni mik te halla që të këndonit bashkë që. Nuk e di, por që nëse bëhet në mënyrë spontane dhe natyrale, sigurisht është shumë... është një eksperiencë, imagjinoj që do të jetë një eksperiencë shumë e bukur, dhe është e rrallë që të kesh fatin me njeriu në familjes të bësh këtë lloj eksperiencë. Ina, ju tha që keni studiuar, keni mbaruar shkollën, po mund ta thoni pak cili është profesioni juaj? Atëherë, universitetin nuk arrita ta mbaroj deri në fund, studiuja për ekonomi. Dhe pastaj para 14 vjetësh erdha në Francë me familjen dhe kam një djalë që është 13 vjeç tani. Dhe kam 9 vjet që punoj në biznesin e turizmit. Dhe gjatë këtyre 9 vjetëve kam marrë 4 si thuhet kur ngrihesh në shkallë, promocione. Kam marrë 4 promocione dhe për momentin jam komerciale për grupet në hoteleri, është komplet gjë tjetër, po kam qenë edhe guest relation manager, kam bërë disa eksperiencë në hoteleri dhe për momentin jam tek komerciale për grupet, për eventet. Që kur doli historia e Hallës në publik kohët e fundit, a keni pasur takime me shqiptarët atje në Francë që ju kanë thënë ti je mbesa e parashqivis, ju kemi parë? Për momentin jo, sepse jam më shumë në zyrë, por kur isha në guest relation, kur më shikonin emrin që kisha një tag Ina, thonin Ina shqiptare je, e thoja po shqiptare, me çfarë mbi emri për shembull, si Maku, wow, si ajo këngëtarja, edhe po është halla ime. Dhe gjithmonë më mahniste kjo dëshira edhe dashuria e njerëzve akoma pas gjithë atyre viteve për Hallën si artiste, dhe prandaj unë gjithmonë e besoj dhe mendoj shumë këtë shprehjen që thotë që njerëzit mund të harrojnë se çfarë i ke thënë apo çfarë ke bërë, por asnjëherë nuk do të harrojnë se si ti ke bërë të ndihesh. Dhe kështu që unë mendoj që Halla i ka bërë të ndihen aq mirë, aq me muzikën, me zërin e saj,
tash njerëzit është normale që nuk mund ta harrojnë dhe mbas kaq shumë viteve e Eduard Trokasin akoma si artiste. Ina, ke menduar t'i futesh botës së muzikës, të bësh një këngë? Atëherë, në mënyrë profesionale, të them të drejtën, ka këto ditët e fundit, sidomos kur isha në Amerikë tek Halla, kur i tregova që kisha bërë një ingjizim të këngës së saj Buzë detit, sepse ka gati 1 vit e gjysmë që kisha bërë të këngën në një me miq në Itali, sepse kjo kënga ka një kuptim shumë të thellë, duke qenë se jam shumë e lidhur me shoqërinë time që nga Durrësi, kam shoqe që kur isha 2 vjeç në Shqipëri, që i kam akoma shoqe të ngushta tani, që nga Kopshti, dhe kjo kënga kishte një mesazh shumë bukur për miqësinë Buzë detit, dhe unë e ndjeva që duhet ta regjistroja këtë këngë, dhe në ato kohë nuk kisha folur akoma me Hallën, dhe kur shkova në Amerikë që ja tregova, i pëlqeu shumë dhe tha, "Ua, po ti duhet këndosh, ti marrësh gjithë këngët e mia, ti këndosh se ke zërin shumë bukur, edhe ke prezencë skenike, sepse tha, nëse s'do kishe një zë bukur, nuk do të thoja që të turpëroheshe, që dilje të këndoje." Dhe ishte shumë natyrale mënyra si biseda që kishim për këtë pjesën e këngës, por duke qenë se gjithkohës kam bërë diçka që nuk ka pasur lidhje me mënyrën e kënduarit të profesionale, në këtë moment është bërë pak më intense kjo që ta mendoj për mënyrë profesionale, por që gjithmonë është pjesë e ime, është natyrale. Gjatë kohës kur ishit në SBA dhe ishit pranë Hallës, a kishte momente që këndoje ti dhe Halla ju jepte ndonjë këshill nga ana muzikore? Po, sigurisht. Sigurisht, edhe këndonim këngë për shembull në frëngjisht, italisht, anglisht, shqip, dhe disa herë thoshte Halla, "Ok, tani do të mësoj për shembull pjesën si të përdor zërin këtu, apo si ta modifikosh këtu." Domethënë ishte sigurisht kishte momente edhe të tilla dhe shumë mirë. I mban mend akoma këngët Parashevia? Tekstet e këngëve? Sigurisht. Jo të vetat, po them të këngëve të ndryshme. Po. Dhe Halla, unë e di sepse i kam dëgjuar gjithmonë kasetat, në atë kohë ishin kasetat akoma, kur isha në Shqipëri. Halla këndonte dhe i mban mend akoma dhe në turqisht, frëngjisht, anglisht, greqisht, çfarë gjuhë tjetër ka kënduar. Po, i mban mend sigurisht edhe këngët shqiptare dhe të gjitha ato që ja ka kënduar. Si e keni pritur gjithë këtë interesim të shqiptarëve pasi u bë publike historia e Parashevisë? Atëherë, është surprizuese në mënyrë pozitive, edhe prandaj thash atë çfarë që njerëzit e mbajnë mend se si Halla e ka bërë të ndihen me muzikën, me zërin e saj, dhe kanë vlerësuar atë si njeri dhe si artiste. Dhe domethënë është diçka shumë e bukur për ta parë, që ajo akoma gëzon këtë mbështetje nga populli i saj, nga dheu i saj. Ina, ajo që është vënë re nga kjo histori është se këngët e saj nuk është se njiheshin ose ishin dëgjuar vetëm nga publiku i asaj kohe, pra njerëz po themi të moshës së prindërve tanë, po edhe të rinj ishin shumë familjar me këngët e saj. Është shumë e vërtet dhe nuk e di nëse kam thënë këtë pjesë tek intervista e parë që bëra në fillim të javës. Ishte një djalë i ri kur ishte me Hallën duke ecur në Manhattan. Një djalë i ri po shikonte dhe u kthye dhe tha, "Parashevi Simaku?" Edhe Halla tha, "Po." Dhe ai mund të ishte ndoshta 10 vjet më i ri, sa mund të ishte 24-25 vjeç, edhe e takoi dhe i puthi dorën, i tha respekte, dhe aty thash, wow, me të vërtetë është bukur kur familja, prindrit tanë rrisin fëmijët me muzikën shqiptare të lehtë apo popullore, dhe në këtë ditë sotme kur njerëzit janë dhe të rinjt janë gjithmonë po bëhen gjithmonë më shumë indiferent, janë më të përqendruar tek bota virtuale apo tek kjo bota e re, dhe që po rriten me muzikën nga ana tjetër, po rriten me muzikën e Hallës ose e njohin kaq mirë si artiste. Dhe për mua kjo ishte diçka shumë
edhe imagjinoj për hallën shumë shpërblyese si artiste shqiptare. Ina, ka pasur, sigurisht që keni pasur kohë që të flisnit me hallën, po ka pasur personazhe të njohur, artistë që keni pritur që t'interesohej për parashevin dhe nuk ka ndodhur një gjë e tillë? Jo, nuk besoj që halla ka patur këtë lloj pritshmërie. Këto janë gjëra që çdo njeri, pavarësisht artist apo jo artist, nëse një person e ndjen, e bën, po nuk besoj që ka pasur pritshmëri të tilla apo as ne. Sigurisht që ka pasur. E bën nëse një person e ndjen diçka, e bën dhe kaq. Ka pasur shumë interesim në fakt nga publiku për të kuptuar që pse parashevia kishte kaq kohë që jetonte në këtë gjendje dhe ka pasur shumë aludime që thonin që pse nuk është interesuar familja e vet. A mund ta thoni diçka më shumë lidhur me këtë? Po, sigurisht. Në radhë të parë, pyetja është pak, jo që është gabim, por pyetja mund të formulohet ndryshe, duke thënë, në vend që të thuash, për shembull, jo ti po flas për përgjithësi aludimet, pse s'është interesuar familja, njerëzit ku e dinë që familja nuk është interesuar. Kjo është pyetja e parë. Prandaj po të pyes që kemi një përgjigje për ata që thonë pse s'është interesuar familja. Pikërisht, të po them, sigurisht që familja është interesuar, por jo gjithmonë mund të dalësh në rrjetet sociale dhe t'japësh një rezume se çfarë ke bërë ti apo çfarë s'ke bërë. Dhe sido që të jetë, çfarëdo lloj gjë që thot familja, kur njerëzit fillojnë nisen me këtë lloj paragjykimi, sido që të jetë përgjigja, gjithmonë paragjykimi do jetë sepse çfarë pyetja është nisur në këtë mënyrë nga aludimet e njerëzve. Kështu që se si e kemi kërkuar ne dhe çfarë ka ndodhur, atë e din halla dhe vetëm kjo besoj ka rëndësi. Po ashtu ka njerëz që thonë për ty po themi që pse tani Mbesa shkoi atje, u kujtua, ndoshta do të përfitoj nga fama e vet. Në radhë të parë, unë kam pasur mundësi kur isha shumë e re, isha e famshme dhe në thonjza të përdorja emrin e hallës apo famën e hallës, por siç ta thash, zgjodha diçka tjetër, shkollën, familjen dhe kështu si vazhdon jeta. Por njerëzit, ajo çfarë unë mendoj është që se si njerëzit shohin realitetin, është perceptimi i botës atyre të brendshme. Nuk e di nëse është e qartë. Që nëse një person e shikon realitetin në këtë mënyrë që do të përfitojë, kështu do të thotë që ka një problem ai person brenda vetes vet që komenton në këtë mënyrë, sepse nëse unë do të isha e famshme, do isha bërë kur isha 20 vjeçe, 18 vjeçe ose 17 vjeçe, dhe që kur ka ndodhur kjo historia me hallën, për mua gjë më e rëndësishme ishte të shkoja ta takoja dhe kaq është bërë, nuk është që kam filluar, ose edhe ishte edhe madje halla që insistoi kur ishim tek Fadil Berisha për setin fotografi që insistoi, tha, tha Fadil, Mbesa ime tha ka bërë një këngë, të lutem, bëj ca foto, vëre muzikën dhe ndodhi në mënyrë shumë spontane që u vu muzika dhe violinistja filloi të luante muzikën. Ishte shumë spontane, nuk ishte e përgatitur që tani që halla doli në skenë, do të thënë në publik, do dalë edhe unë, ishte shumë spontane. Por gjithsesi, dhe njerëzit që bëjnë këto komente, nuk besoj që do e kuptojnë përgjigjen time, po nuk ka rëndësi. Ina, a ka pas njerëz që kanë tentuar të përfitojnë nga kjo rikthimi i parashevisë Simakut, qoftë edhe njerëz nga Shqipëria, nga politika, nga... Nuk e di, këtë nuk e di dhe nuk mund të hyj në gjykime apo mendime të tilla sepse me të vërtetë nuk e di dhe nuk di ç'të them për këtë. A do kemi fatin që të shkojmë në një nga koncertet e parashevisë Simakut këtu në Shqipëri në të ardhmen? Unë do doja shumë të merrja pjesë në një nga koncertet e hallës, sepse hera fundit që kam parë hallën në koncert në Shqipëri, ndoshta do kem qenë 9 vjeçe, ndoshta 8-9 vjeçe besoj. Shpresoj, nuk e di. Halla i projekte me miq artist ka, po se kur dhe ku nuk mund të jap përgjigje konkrete.
Në për rrjete ka qarkulluar që parashivisi Maku do jetë pjesë e një filmi. Sa e vërtet është kjo? As këtë nuk e di të them drejtën. Edhe siç ta thash, unë jam shumë pak aktive në rrjetet sociale dhe nuk e dija këtë lajm. Tani po e dëgjoj. Ina, shumë faleminderit për kohën, të uroj shumë suksese. Faleminderit ty Dhe ishte kënaqësi kjo intervista. Faleminderit dhe shpresoj që në një farë mënyrë kam arritur t'ja përgjigje të gjitha pyetjeve tua. Faleminderit shumë.